degacer dhe se dalëndyshe në antëmali të shmbyllur. Kjo me urdhër të Ministrisë së Arsimit, me arsyetimin se ndërtesa nuk i plotëson kushtet. Prindrit nuk janë as pak të kënaqur me këtë vendim dhe kërkojnë të merren masa që objekti të rindërtohet. Ministria ka ndarë disa fonde, por të cilët duket se nuk janë të mjaftueshëm. Kemi pasur shumë probleme për arsye sepse kopshti është mbyllur në një mënyrë shumë të pakuptueshme nga ana jone prindërve, pa kur farë lajmërimit. Domethënë një ditë para se me fillu kopshti, neve na kanë lajmëruar që fëmijët janë transferuar në shkollën fillore Bedri Elizaga. Momentalisht kemi marrë disa masa ne si përfaqësues të prindërve. Kemi ba disa lutje dhe me ndrimin e drejtorive kemi arrit domethënë te një përfundim që kopshti kemi arrit të caktojmë disa funde nga ministria që dhe është bërë projekti që kopshti të prishet krejt dhe të rindërtohet përsëri. Do thotë të bëhen disa rindërtime, në atë kopsht mungojnë fondet. Sipas një firme të ndërtimit duhen tek 130.000 euro për rindërtimin e atij kopsht. Ministria ka dhënë një pjesë aty në fondeve, fondet tjera mungojnë. Tani presim që ai projekt të hidhet edhe një herë në rishqirtim dhe të shohin cila firmë do të konkurrojë që ta marrë. Jo si prind, keni probleme për shkak të fëmijëve, pse në shkollën Bedri Elizaga si janë kushtet? Në shkollën Bedri Elizaga janë të dhënë nga shkolla, një herë është dhënë një paralele, pastaj është dhënë edhe një paralele një klasë në fakt. Janë dhënë dy klasa, në këto dy klasa janë në klasën ku fëmija im vijon aktivitetin, janë tre grupet bashkë, dhe në dy grupet, grupi i mesëm edhe grupi i rritun, dhe një klasë tjetër është për grupin e vogël, moshat e vogla. Kushtet janë minimale, kuptohet, sepse nuk mund të kemi kushte optimale në klasat e shkollës fillore, sepse është një klasë e vogël. Kushtet janë këto që janë dhe normal, numri i madh i fëmijëve, dhe më thonë, krijon edhe atë pjesën e shumë që kanë fëmija në mes. Qa do të bani tash në periudën që vjen? Keni shpresë se mund bahet diçka për ndërtimin e kopshtit? Shpresat i kemi humbur, sa i përket shpresave. Presim nga ministria ndoshta ndonjë lloj informacionit që spakut në vitin shtator, në fillimin e vitit shtator, domethënë fillimin e vitit tjetër që do të fillojnë, spakut fëmijët tanë të jenë pjesë e çerdhes në antë malit, një çerdhe që është shumë vend i bukur dhe vend ku ju takon fëmijëve të kryejnë aktivitetet të tyre aty, jo në shkollat fillore. Prindrit janë të shqetësuar pasi dyshojnë se mbyllja më shumë është rezultat i mungesës e dëshirës për të investuar në arsimin në zonat ku jetojnë shqiptarët. Kjo sipas tyre mund të ndikojë edhe në vendimin përfundimtar që do të merret për çerdhen në fjalë. Çerdhe e cila jo shumë e parë është shpallur ndër më të mirat në Maltë të Zi.